Komisioni i rithemelimit në Partinë Demokratike vazhdon të injoroj mendimin se zgjedhjet për drejtuesit lokal janë të njëanshme, duke vijuar edhe këtë të hënë procesin zgjedhor në disa qytete, përfshir edhe zonën elektorale të ish kryetarit Lulzim Basha në njësinë 8. I deleguar i rithemelimit në këtë degë Indrit Hoxha thotë se të gjithë demokratët janë ftuar në proces, përfshir edhe vetë Bashën. Dera dhe ftesa ka qenë për gjithkënd, pa përreshtuar, madje edhe për zotin Basha, duhet i ketë mbërritur që dje, një SMS në telefonin e ti, ku e njoftonte për zhvillimin e zgjedhjeve në degën nr. 8 Tiranë. Nga ana tjetër, Hoxha thotë se kreu të aktual të degës Pëllum Seferit, të rreshtuar me Lulzim Bashën, i është bërë ftesë që të përfshihet në garë. E ftoi dhe i takon dëvi të kontriboj dhe të organizojmë degën bashkarisht, sepse kemi shumë punë për para. Ky fundit ju përgjigj me njëherë nga studio e Report TV. Është proces antistatutuar, i një anshëm, antiligjor, që nuk bën gjë tjetër, vetë se e thellon përçarjen. Për te sloganeve, për te dëshirave për të bërë gjërat ashtu si që i thonë, ka një hendekshun të thellë. Deri më tani drejtuesit e rinj, Komisioni i Rithemelimit i ka zgjedhur në 38 nga 71 degë të Partisë Demokratike, proces që është shoqëruar me dyshime për lista jo të rregullta.